Një tjetër operacion ndërkombëtar antidrogu zhvilluam mes policisë shqiptare dhe policisë italiane, duke sekuestruar një gomone me 277 kg kanabis në Leqe. Ndërkohë janë arrestuar edhe 4 shtetas shqiptar, 3 prej cilëve rezident në Itali. Operacioni është kryer nga skuadra mobile e Leqes në bashkëpunim me policinë e shtetit shqiptar. Policia informon se në orët e pasdites së të martës në San Cataldo të Leqes, u ndalua dhe u sekuestrua një skaf me një motor 125 kuaj fuqi, i cili kishte në bord ngarkesën prej 277 kg kanabis sativa. Janë arrestuar në flagrancë 4 shtetas shqiptar, njëri prej cilëve skafisti, ndërsa 3 të tjerët e prisnin në breg. Të arrestuarit janë ED 39 vjeç banues në Vlorë, drejtues i skafit, BS 29 vjeç nga Vlora, rezident në Itali, AM 29 vjeç nga Vlora, rezident në Itali dhe GD 39 vjeç nga Vlora, rezident në Itali. Ndërkohë po vijojnë procedurat hetimore të përbashkëta për zbardhjen e plot të këtij rasti të trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike.